20 shoferë nga Maqedonia kanë pësuar në muajt e fundit nga rregullat e reja për hyrje dhe dalje nga vendet e zonës Schengen, sipas të cilave nuk guxojnë të tejkalojnë asnjë ditë nga 90 ditët e lejuara brenda 6 muajve. 13 janë deportuar dhe kanë kaluar më lehtë me gjoba financiare, ndërsa 7 kanë marrë ndalim hyrjeje për avull të zezë në pasaport. Këtë e deklaroi në emisionin Biznes 21 Biljana Muratovska nga shoqata Makam Trans. Имаме 20 возачи за последниве 5-6 месеци што беше пред блокадите, од кои што 13 имаат добиено забрани и се депортирани. Тоа што конкретно значи со тие помала, забрани? со плаќање само на казна. Значи нема ставање на забрана за работа, меѓутоа имаме 7 возачи кои што буквално има добиено забрани, тоа на 6 месеци, на година дена. Muratovska thot se protestat 4 ditore të transportuesve nga Ballkani Perëndimor me të cilat u bllokuan kufit për hyrje dhe dalje të mallrave kanë ndezur alarmin në Bruksel, por problemet ende ekzistojnë. Pas takimit të ministrave nga Ballkani Perëndimor me përfaqësuesit e Komisionit Evropian, pritet që këtë javë Komisioni të prezantojë një zgjidhje kalimtare, derisa të përgatitet një zgjidhje e përhershme. Nëse nuk ka përgjegjësi të shpejtë, nuk përjashtohen protesta dhe blogata të reja në kufi. Според изјавите на босанските и српските превозници, они се така поголеми, значи ја фаќаат поголема територија во онако, изјавуваат дека одново би се направиле овие блокади. Меѓутоа, јас сум вечити оптимиста и според... Очекувате брзо решение? Да, очекувам за 2 до 4 месеца да се надмине проблемот, а сега ќе видиме нареднава недела дали ќе ни се даде некој инструмент со кој што во преодниот период нема да имаме проблеми. Si zgjidhje të përkohshme, Muratovska propozon që shoferëve të mos u numërohen vulat në pasaport. Sipas saj, Komisioni Evropian mund ta bëjë këtë shpejt me një vendim duke u thirrur në strategjinë e re të vizave, me të cilën kamionistët për herë të parë njihen si profesionist. Zgjidhja më e mirë afatgjatë sipas saj është që kamionistët të trajtohen si pilotët dhe makinistët e trenave, të cilët janë të përjashtuar nga sistemi i ri elektronik për hyrje dhe dalje.